Je viens encore, Rebaco. Se me vlet esta frase. Më ndërgjirin. Më ndes afsh. Pastaj, këthesh në hi. Mos për zot. Mos më trazo qëtësin. Janë grisur petë këtë rinisë largët. Djeli me këtë, kur vjen pregnata. Mos e shpirë në mëkatë shpirtin e herruar. Mos e dehe aroma shtë më ndafshta. E ndjen, nga pylli lashtë, vjen ende e rrull e bliri. Bikodër zate bardha, djeli stërpik reze të argjenda. Yjet në bikodrin, u theqin lukinës lullën dritur. Oh, qarom, efton të futet brenda u tharin shpirt ngrir nga dimrat e gjatë. Prangose kohë në humbur, mi hiq petka dhe reckosura, një nga një, se koha, s'ka kohë. Më lapur i qo deri në ashtë, si një gurë në qjell, të përpihim me sytë mi. Jetur jam, më jegër kjo zjarë i brendë shumë, e pandodhura prej aty. I kam thonë shpesh në ëndër, fjalët që shkurtojnë vitet. Rinja ime, më bante djej të veqër, zjarë të më dha. Yjet fildisht, që në tërqonin aq të rënda filshëm, e dashuronin aq hishëm. Është magji të jesh perandor i rinisë së vonë. Pa ushtar të përbetuar, pa kuror, pa afron. Kudo ku pas kam shkuar, të pas kam marrë me vete dashuri. Pas kam marrë fryjë me fryjën tënde. Ndërsa sonte, qapite me hapat e natës. Në lëndinën e bulizuar, luhet sonet e vjeshtë së vonë.